Momentale lumit dhe vazhdimi i lumit jemi në Doganaj. Doganaj të ura. Ja Doganaj këtu. Ja rezervimi sa kem të sa dush. A? Gjithçka në Doganaj, lumi, përfitimi i rrymës elektrike, si e kuptoj me gypa. Çka po ndodh, çka po ndodh? Raporton Mine Sadiku, fotograf, Mine Sadiku, žurnalist, gjithçka kështu. Si bëhet kapja e ujit, më tregoni kapjen e ujit me këto. Kuptojmë tërbimi i lumit Lepenc, kjo është e tjera. Ka shkohet me lumin, më tregoni? Përballja e qyteteve të tjera lumit, si do të jetë kjo? Çka e kuptojmë këtë? Hmm? E kuptoni këtë magji? Kuptojmë lumin këto me koçake, si e kuptojmë përfitimin e energjisë elektrike, më tregoni? Është një gjak Çka është kjo shtëpi, më tregon diku diçka e ndërtuar me beton. Raporton Mine Sadiku, žurnalist. Ja, tërbimi i lumit Lepenc. Ja pra, këtu Mine Sadiku pa komuna me lumin, a. Veniri ka mbrojtur lumin që ka vitit 2017. A, kara, lumi, lumi, lumi. Ku e kemi gazetarin si e ka qenë dhe shumë ka qenë njëri nga kila që i në Gjermani, nuk e përmend emrin. U, e shefi njëri ku ta këputi, këto pasha zoti ku ta këputi natë. Ku di kësi natë, kjo pasha dhe natë ka të këtu. Raportimi i Mine Sadikut, vazhdon raportimet e tij, çka ndodh me lumin, do të thotë natyra, më tregoni, Si tërbohet natyra, ku hidhrohet natyra, ma shumë nga shokët e mi janë friguar prej komunave të mia, o shokët e mi, shumë i frigun komunat, s'ka bërllok i përvlevuar dhe dikun i ndalur, që ndalet mos shkojnë Vardar, apo në deti. Gjithkush i friguar prej komunave të Minirit ka filluar shqiptaria të përmot frigohet prej komunave të mia, e lumi, Dua t'ja përmeni njerëz që shpesh me kritika dhe mendimi që na bënë kare, ju bëna kare, edhe si e ka qenë kliku je, nuk do të flas më shumë për ty, ja. Çka ju përshëndes Mine Sadiku, gazetari i pavarur. Mine Sadiku ju fton në platformat, tri platformat e tij, kaloni mirë.